ju betohem po lexoj atje për guvernatorin e Kalifornisë. Kalifornia është shteti i pestë më i pasur i botës me një buxhet 4 trilion euro. Kalifornia, guvernatori i saj Newsom, në vilën private kishte gjithsejt 1400 metër katror oborr, ndërkohë sultani i Tiranës ka 8400 metër katror park dhe oborr tek vila e tij sur tek sarajet në Surrel. Miq, sa më shpejt të shpëtojmë nga kjo. Nga ky grup, nga kjo organizatë kriminale. Miq, Edi Rama është gjysma identike e me Gonigalit. A i dërgjet në burg, kurse Rama shgryet të sajet e luksit në Surrel. Kurse Rama kontrolon Shqipëri gjitha pushtetet. Miq, çdo ditë që rinë pushtet na turpron, çdo ditë që rinë pushtet na poshtron, nuk durohet një patrino si ky, nuk duhet një narkodiktator si ky, i cili mbjell dhun kudo që shkon, sepse e ka kap friga dhe të merri nga krimet që ka krye. Ju e pa vdet se si me bandit të tu e ti në takimin me emigrantët, theu kocka e emigrantësh si një katil i vërtet, një lloj si kur ti ishte jati, me urrejtjen skizoide kundërshtarve. Ndaj dhe nesër Shqipëria në Tiranë, marshim në Tiranë, është rada jonë, është rada jonë, është rada jonë, fitore, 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 rrëfshiu, rrëfshqipëria.